Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve dhe bizneseve të tregojnë kujdes në zbatimin e masave të vendosura si pas protokolleve të sigurisë, pasi virusi ka ende një transmetueshmëri të lartë. Kemi rritje të rasteve të reja ditore pozitive, si dhe të rasteve që ka nevoj për trajtim spitalor. Aktualisht në spitalin efektiv janë 81 pacient të shtruar, 11 prej tyre janë në terapi intensive. Mosha mesatare të shtruarve është rreth 61 vjeç dhe gjysma e tyre janë nga Tirana. Lajmi mirë se në 24 orët të fundit janë shëruar 36 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve në 1195. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 328 testime në Institutin e Shëndetit Publik dhe kanë rezultuar pozitiv 52 persona. Kryesisht raste të reja në proces hetimi, si dhe kontakte të rasteve të konfirmuara me herët pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve të reja janë 22 të prekur në Tiranë, 9 në Vlorë, 7 në Kruj, 5 në Kurbin, 2 në Fier dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Kavaj, Lesh, Puk, Rogozhin, Delvin dhe Tepelen. Në vendin tonë janë aktualisht 807 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Durrës. Nisur nga rastet pozitive ditore, kryesisht në ndërmarrjet me shumë punëtorë dhe kontakte në vendet e punës, i bëjmë thirrje edhe një herë bizneseve të respektojnë protokollet e sigurisë. Distancimin fizik, dezinfektimin dhe aerosin e ambienteve, mbajtjen e maskave kudo ku ofrohet shërbim për qytetarët. Me rihapjen e transportit publik, është domosdoshmëri mbajtja e maskës nga të gjithë, ata në shërbim dhe përdoruesit e transportit publik, dezinfektimi i mjeteve të transportit e tjerë. Task Force Anti-Covid nuk do të toleroj shkelje të rregullave të sigurisë, duke e konsideruar rrezik për shëndetin e qytetarëve. Edhe një herë një kujtesë për masat e thjeshta. Mbani duart të pastra dhe mos e prekni fytyrën. Dezinfektojeni ato. Ruani distancën në ambientet publike. Nëse kjo nuk është e mundur, ju lutem përdorni maskë apo barierë mbrojtëse. Ju lutem mos u grumbulloni për çfarë do lloj arsye. Kontaktoni nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 40 40 mjekun e familjes dhe nëse nuk është e domosdoshme, ju lutem mos shkoni në institucionet shëndetësore. Nëse keni shenja klinike dhe mendoni se keni COVID, telefononi numrin e urgjencës 127. Qytetarët të prekur me COVID, pa shenja klinike, ose me simptomat e leta, të kontaktojnë online me mjekun e familjes për këshilla gjatë kohës së karantinimit. Nëse shenjat rëndohen, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Faleminderit.